Specialistët e pemtarisë në Korçë pranojnë se kultivari fuji i mollëve është ndër më të preferuarit nga fermerët për shkak të cilësisë që ofron dhe kërkesës së tij të lartë në treg. E njëjta gjë pranohet edhe nga fermerët të cilën prej vitesh kultivojnë mollë. Një prej tyre është edhe fermeri potencial Ylver Blukbashi, ferma e të cilit e pozicionuar në afërsi të fshatit Shamoll, ze një sipërfaqe të konsiderueshme prej 20 hektar, duke qenë një ndër fermat më të mëdha të prodhimit të mollëve në Shqipëri. Ai bën me dije se në pemtoret e tij ka përzgjedhur 26 kultivar, duke ofruar për tregu një larmishmëri varietetesh të mollëve. Blukbashi bën me dije se tashmë ka nisur kultivimi i mollëve Gala, një varieteti i hershëm i cili piqet më shpejt se kultivarët e tjerë, për të cilën gjithashtu ka interes në treg. Deri tani mi miri që ndron Fuji, më kërkusi në treg sepse është me disa parametra që kërkohet nga konsumatori, që është me tul krokant, kërcitës, me shumë lengë, që rron për një periudhë më të gjatë. Komplet, Fuji nuk del në eksport, por shkon për konsumin vendas. Ne kras Fujit kemi Star King, kemi 5 loje Star King, Star King Regjiv, Star King Jeromin, Star King Modi, Star King Top Red, kemi Gold Delicios, Gold Melinda, Gold Renders, kemi Chadwin, këtu ku po intervistojemi, kemi Pink Lady, kemi Renet Kanadeze, kemi Granny Smith, si vjet kemi një specifik se po kërkohet ky varietet i hershëm, për arsye sepse ka dhe fluks turistësh dhe konsumohet. Pas se do filloj me varietetet e tjera, nuk do ndërpritet deri në fund vjelja. Si vjet kemi një prodhim premtues, pasi cilësia është e mirë, pavarësisht edhe kushteve të vështira që kemi patur me një thatësirë të zgjatur. Për vaditjen e pemtorve përdoret sistemi vaditjes me pika sipas modelit izraelit. Në këtë ferm përdoren ushqyesit me bazë kalciumi si pjesë e buqësisë rigjeneruese, e cila zhvillohet midis buqësisë konvencionale dhe asaj organike.